Ky është një moment prekës, më kujtoj kohën kur si djali i ri u betova se përgjithmonë do të luftoj kundër murit, tha Karl Wolfgang, pensionisti 73 vjeçar, i cili ndihmoi në ndërtimin e tunelit 80 metra të gjatë, 3 deri në 6 metra nën tokë, i cili u gjet kohët e fundit në rrugën e qytetit të Berlinit. Për gjysmë shekulli, tuneli kishte qenë një sekret i vërtet në Gjermani. Kur Gjermania lindore ndau pjesën e vetë të Berlinit nga pjesa tjetër në vitin 1961, shumë familje dhe miqë mbetën të ndarë. Jo shumë kohë pas kësaj, një njeri i quajtur Gerhard Weinstein mlodhi një numër të rinjësh dhe së bashku filluan të gërmonin tunelin pranë murit që ndau qytetin e tyre. Në vjeshtën e vitit 1964, 57 njerëz ikën në perëndim nëpërmjet një tuneli, hyrje të cilit ishte në një obor të braktisur. Një roje nga Berlini lindor u vra në një shkëmbim zjari, në mes të policisë dhe ata që ndihmuan të arratisurit për të shkuar në perëndim.